Gjithçka që bëj unë, dhe bëj thjesht për Rizartën e vogël. Rizarta e vogël ka qenë gjithmonë me pasiguri, ka qenë nuk ka pasur pikë dashuri për vete. Dje vetëm shpesh edhe këtu. Nuk di të bëj ndryshe. Dje me pavlerësuar. Dje me pamjaftueshme në atë që bëj gjithmonë. Ja, si fëmijë jam ndjerë gjithmonë i braktisur. Është si jam i të mëshme në botë, të ndjesh vetëm paktën nga dashuria prindërore edhe ata të jenë aty të paaftë për të ta dhënë. Po nëse nuk do kishte qenë motra, nëse nuk do kishte qenë ajo, nuk mendoj se do e përballoja gjithë atë braktisjen që ndjeja. Ajo më ka blerë fustanin e minimaturës, më ka paguar direkt, nëse papi më ka thënë që jo, nuk mundet, ose nuk mua mënte dot. Dhe di që atë e kam gjithmonë mbështesit, çfarë do lloj gjëje që të ndodh. I do të dua shumë. Mund që është njëri u vërë që shumë jetë në time. E veçanta e marrëdhënies një sonë është që duhemi kaq shumë, po nuk e shprehim. Se mbase nuk kemi mësuar që ta shprehim, nuk kemi rritur në një familje që flet çdo ditë me prindrit. Kur nuk e ka marrë një përqafim, një fjalë motivuese, një të dua, nuk e ka marrë kur. Më them që nuk kam lirinë ta përshafoj babin tim sa herë dua. Babi shumë i ftohtë, nuk kam pasur ndonjëherë ndihmë nga ai, edhe kur isha e vogël që të bëja detyrat. Nuk isha as guximin të bëja ndihmë për detyrat, se dija si do ishte përgjigja. Do ishte kritik, se nuk e din, edhe se ai nuk ishte nerva që të më ndihmonte. Gjithmonë kam menduar që ai nuk më donte, sikur ka pasur një mlef të fshetë apo një urrëtie të fshetë ndaj meje. Dhe kam falur shumë të kur kam qenë e vogël. Kam falur shumë. Nuk doja veten. E ka pasur edhe ditë që unë shtresha në krevat dhe thoja, do sillen si e vdekur, do pretendoj që unë nuk jam. Dhe të shikoj si do reagojnë këta. Askush nuk ka reaguar. Kanë këtë që ankohen shumë dhe gjithë mlefjen, gjithë trishtimin, gjithë vuajtjet që kanë kaluar vetë, nuk e kanë problem të t'i bëjnë ty barë. Edhe më dhem që pëse do i rëndoja unë atë. Nuk kam marrë asnjëherë një bravo dhe një të lumtë. Ka thënë gjithmonë që çdo lloj gjëje që bën e bën për veten tënde se bën për ne. Kjo është fjalia e vetme që kam marrë. Nuk e di çfarë duhet që ta bëj krenare, mbase babi si shtylla e shtëpisë gjithmonë i ka pasur primare këto problemet financiare. Ka pasur raste që është diskutuar edhe sasia e shampos që përdorin për flokët. Është diskutuar shumë gjëra që më duken absurde, sa kam menduar që unë duhet presit e flokët që të mos harxoj më shampon. Mami vjen dhe më pull gjithmonë, po babi jo. Babin e kam përqafuar vetëm një herë në jetë. Ka qenë dita që unë nika në Tiranë, që është Pangulla. Kam përqafuar se i përqafova mamin, motrën, edhe përqafova dhe papin, po vetëm atëherë. Do i thoja që më kam munguar gjithë jetën këtë përqafimit. Do t'i them thjesht fjalët më bazike që një fëmijë mund t'i thot një prindi. Tingëlloj dhe ishtu huaja sa nuk i them dot. Unë nuk i gjykoj dot, edhe i kam falur, sado që ato nuk kërkojnë falje, i kam falur se aq din, ajo është mënyra si ata janë rritur, nuk e ndryshojnë dot
mentalitetin e tyre, nuk e kam unë forcë të ndryshoj dhe nuk është se e kanë bërë se donin ta bënin, thjesht e kanë bërë se nuk dinin ta bënin. Ndë që prindërit e mi nuk kanë ditur si të prinderojnë. Nuk japë këto në kurrisë të tyre. E di që edhe ato kanë gjithë buajtjet e tyre, edhe streset e tyre, që nga fëmijëria. Babi e kuptoi pse ke vepruar ashtu si ke vepruar dhe të fal. Të fal, s'dua shumë. Dhe gjithmonë kam dashur që të bëj krenar. Dhe që të reduktoj sa më shumë stres dhe hadhe. Kaq kam dashur. Ndihem më shliruar, ndihem dhe frikacak. Zarta. Kjo nuk ishte fare e drejtë. Kjo nuk ishte fare e drejtë, unë nuk e dija që do bëhej. Ajo biseda që bëra nuk e dija që do jepej, që do transmetohej. Nuk e dija. Një nga fakti që kam qenë skeptike të vi këtu brenda është pikërisht se nuk doja të tregoheshin ato fjalë. Nuk është e drejtë, vërtet, nuk është e drejtë. Më dëgjoj mua. Këto fjalë që ti thua, që janë shumë të sinqerta, që janë ndjesitë tua të vërteta, është shumë e rëndësishme të thuhen. Është shumë e rëndësishme të thuhen për ty, për prindrit e tu, dhe për miliona vajzat si ty, që po shohin këtë program dhe që kanë kaluar në për rrugë të ngjashme. Nëse Big Brother nuk do të tregonte historitë tuaja, ndjenjat tuaja, gjërat që ju keni kaluar, Big Brother nuk do të ishte Big Brother. Big Brother nuk është i bukur sepse 5 njerëz bërtasin me të madhe. Është i bukur sepse i tregon njerëzit dhe ndjesitë e tyre ashtu siç ato janë. Ti, kur ke qenë aty në shtëpi, thua me të drejtë që askush nuk mund të më gjykoj mua se si ndjehem. Dhe kjo është gjëja më e vërtet në botë. Askush, as prindrit e tu, jam i bindur për këtë, nuk do të gjykojnë ty, nuk të kanë gjykuar ty asnjëherë për mënyrën se si e ndjer ti, por i rritur si shumica prej nesh, me prindër të cilët e kanë të vështirë që ta tregojnë afeksionin, po të rikujtoj që ti je sot kjo që je, edhe prej mënyrës se si ata janë sjellë me ty. E vërtet është, unë gjithmonë e kam thënë, kur jam shumë krenare për gjithë historinë time, jam krenare edhe për ta. Jam vërtet krenare, dhe doja shumë të kërkoja falje një herë që është dhënë kjo video. Jam se unë vetë nuk ja kam thënë asnjëherë atyre këto fjalë, pikërisht për faktin se unë i kuptoj, i kam falur dhe vërtet i dua shumë. E kam lënë, thjesht, ajo ishte një bisedë, mendova që po bëj një bisedë me psikologën. Prandaj dua ti kërkoj falje një herë, se nuk ja kam thënë akoma atyre dhe prandaj unë ndjeva si diçka e padrejtë. Prandaj më duke padrejtë fakti që unë nuk ja kam thënë akoma atyre, s'kam pasur guximin t'ia them atyre, për vetë faktin se i kam falur dhe jam krenare për çdo gjë që kanë bërë për mua, në mënyrën e tyre. Dhe unë jam shumë mirënjohëse që jam vajza që jam sot dhe që kam historinë që kam, se nuk do isha kjo sot, këtë e pranoj. Okej, për ta qartësuar, dua të them që natyrisht të vjen dhe natyrshëm, sepse po flasim për fjalë dhe ndjesi që duke qenë se nuk i konsumuar asnjëherë përballë prindërve të tu, natyrisht ti e mendon po si do ndjen ata që janë duke e parë këtë gjë. Ajo që dua të them është që në dhomën e rrëfimit ke qenë duke folur me Big Brother, pra me zërin e Big Brother. Takimet e psikologun janë edhe nga afër, pra nuk janë të tilla. Po, unë, shiko, Rizarta, të mirë kuptoj shumë, por jam krenar për ty dhe ti do t'jesh krenare për veten tënde. Ko më vonë, sepse ndonjëherë çfarë kemi nevojë është për një push të tillë, pra për një shtytje që ty të bëj të thuar që ndjehem e çliruar tani, diçka që do donim ta bënim gjithmonë
të paktën një herë në ca kohë, sepse ngarkohemi edhe nuk mbajmë dot më. Dhe e dyta është fantastike ajo që thua, ajo që the në klip dhe ajo që e ripërsëritet tani, fakti që i ke falur prindrit e tu, sepse kjo është gjëja që duhet bëj secili për nesh. Të fali prindrit për atë ndjesi që jam i bindur asnjë prind me vetdije nuk do donte që t'ja shkaktonte vajzës apo djalit. E vërtet është, shumë e vërtet. Por, mbase është më mirë që këtë gjë ta dëgjosh direkt nga babi yt, dhe jo nga unë. Zoti Bujar është me ne në... Zoti Bujar, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mund të flasësh direkt me Rizartën. Po. Mirëmbrëma, ba. Mirëmbrëma. Jenë gjova të gjitha. Më falë. Të duam edhe ne shumë. Mos kujto se ne nuk du. E di. Edhe më shumë se sa që na do t'i ne, pavarësisht se ne nuk e shprehim të dashurinë aty. Por jemi shumë krenar për ty. Ju dua shumë edhe unë, ju dua vërtet shumë. Edhe shpresoj shumë duhet të vazhdosh ashtu siç je, e fortë, me ndërgjegjshme. Faleminderit. Ne jemi shumë mirë te, nuk duhet të marrësh mendjen tek ne. E kam gjithmonë mendjen te ju, e kam gjithmonë, kam frikë mos gaboj, kam frikë mos nuk ju bëj krenar. Ne jemi shumë mirë, ti duhet të përqendrohesh atje. Ne të shohim për ditë. E di që më shihni për ditë. E di, po siç nuk ju kam zhgënjur kurrë dhe siç ju kam bërë gjithmonë krenar. Do përpiqem shumë ta bëj dhe tani, vërtet. Po përpiqem. Të falenderoj shumë, je vajza jonë. Ju falenderoj dhe unë që jeni familja ime. Dhe që jam këtu që jam falur. Kam dhe shumë emocione tani, Unë ju përqafoj shumë të gjithëve. Gjithashtu dhe ne. Edhe më mungoni shumë vërtet. Dhe me si pres t'ju takoj. Po. Por qëndrohu të loja e, pastaj ne këtu jeni. Unë nuk e di as çfarë po bëj, nuk e di as po luaj, as nuk po luaj, nuk e di fare çfarë po bëhet këtu. Loja është e gjithë ajo që ja dy brenda, kështu që. Po qëndrohu të që jetë kënis. Okej. Zotë Bujar, ju falenderoj shumë. Po, faleminderit. Babi, ju pus të gjithëve, ju përshafoj të gjithëve, ju dua shumë, dhe mos më rakosni për mua fare. Jo, ne jemi me rak se ne të shohim për ditë. Por ti mos u bë me rak për ne jemi mirë. Faleminderit juve dhe gjithë stafit juve. Faleminderit shumë, Zotë Bujar, ju përshafojmë nga studio. Faleminderit shumë, faleminderit. Po pse ma bët këtë? Rizarta, cheer up, cheer up. E shiko, e di, e kam fix një gjë që do të bëj ty të qeshësh një çik më shumë. Shko te Storm Arena. Storm? Po. Ja. Nida! Është motra e Rizartës, Artemida. Nuk do qenë. Si ja?
Mirë jam mirë, jam shumë mirë. Ju si jeni atje, ju mendoj që... Armenida, të lutem, shkoni ulluni aty të ajo tenda, mirë mbrëma, se është ajo tenda dhe biskotat e tua të fëmijëris. Mbani mend atë tendën që kishit ke dhoma, apo jo? Pa ajo bebja, qa është Rizarta bebja? Kjo është bebja ime. Këtë beben... Kemi pasur dhe një tjetër, binjak me këtë, po... E kemi dhuruar atë. Kjo është bebja ime dhe Nidës dhe lozim gjithmonë kur ishin vogla me këtë. Edhe kishit një çadër të ngjashme aty dhe luanit po. Kishim një çadër dhe loznim të dyja bashkë. Zot sa bukur. Sa më ka mirë malli. Mundem ta marr pak Nidën? Mundesh, po. Si jeni, din që kam qenë shumë në mëra këtë ditë, por ju nuk e di, kam pasur një ndjesi. Kemi qenë të gjithë shumë mirë, thjesht na ke ndjerë mungesën, si duket, sepse ne jemi të gjithë shumë mirë. Nuk e di pa përjashtim, të gjithë shumë mirë. Na mungon shumë, të shohim për ditë, 24 orë, për ditë, të puna, të shtëpia, kudo. Në si apo nuk pes. Je shumë mirë, për ne je shumë mirë dhe je më e mira. Vërtet? Je më e mira. Na mungon shumë. Fizikisht se kështu të shohim çdo ditë, të ndjej mungesën. Më mungoni vërtet shumë ju. Nuk prisja kur të vje, ti me the që nuk do vje kur, unë prisja Marinela më tani. Marinela si është? Marinela është mirë. Marinela është si Marinela. Është mirë, se nuk e di pse kam pasur një furikë. Që është Marinela, amigota? Marinela është shoqja ime e ngushtë. Okej, mirë. Kishim lënë që në qoftë se unë nuk doja surpriza, nuk prisja surpriza as historitë mia nuk i doja këtu. Po, kishim lënë që në qoftë se do vinte dikush, do vinte Marinela, se Nida po ja që Nida u tregua më e shkathët dhe më e mirë. U tregova pak më e fortë, për të dhënë ty fortë, për të vazhduar, sepse është shumë mirë dhe duhet të vazhdosh. Sot, para 10 minutash kisha një dëshirë të madhe për të larguar nga gjithë, ka shumë ulërima këtu. Ti të largosh, jo, ti nuk e pse tremesh nga ulërimat. Ti je shumë e fortë për të bërë ballë çdo gjëje. Ndihem, është hera e parë në jetën time. Nuk je vetëm, jemi të gjithë me ty. Qetësia dhe urtësia është hera e parë që ndihen aq të pafuqishme në këtë lloj shtëpie. Nuk ndihen të pafuqishme, nuk ndihen as. Ndihem sikur nuk e bërtas dot të vërtetën time atje jashtë, se unë nuk di të vërtas, prandaj. Ti bërtite në mënyrën tënde, duke treguar edukat dhe mirësi me të gjithë. Mbytet. Nuk mbytet. E mira nuk mbytet asnjëherë. Ti mendon se mbytet, por jo, nuk mbytet asnjëherë. Ti e di sa e fortë je, unë ta kam thënë para se të futesh këtu, që ti mund ta bësh këtë gjë, mund ta përballosh të gjitha emocionet e mira dhe të këqija që mund të ndodhen këtu. Më përdoret fakti që jam më e vogla, më përdoret fakti që jam më zgjuar. Ti je më e vogla, po ti je shumë e zgjuar për të qenë. E di, dhe pikërisht prandaj kam një breakdown të tillë. Rizarta, mos ma bërë motrën në siklet duke i kërkuar gjëra që ajo s'mund t'i thot, Rizarta. Shiko, Nida ka ardhur aty, të ka sjell bebin, të ka sjell dhe ato biskot. Nida, me çaj ke bërë biskotat? Biskotat janë me lajthi dhe çokoladë. Nuk janë ashtë të mira sa kur i bërë të dyja bashkë, por... Si? Do një për mua dhe Nedën ka thënë? Ka për të gjithë. Nëse Rizarta nuk do t'i hajë të gjitha? Jo, nuk do t'i hajë të gjitha. Jam me sheqer të shtuar? Se Arbri agjeron, nuk s'kemi që bëjmë. Jam me sheqer. Hajtë për qafë dhe njerë. A mund t'a marri atë bebin me vete, vlaj ma? Nëse do, Rizarta, mund t'a marrësh edhe bebin me vete, më thot vlaj ma? Për ta pasur si kujtim, nëse do, gjithmonë nëse do. Jo, më mirë të mos e marrë. Vetëm biskotat. Më mirë jo se hutojnë, biskotat më mirë, biskotat më mirë. Të tjerëve t'i hanë dhe t'i shërën të gjithë. Kërkoj t'i marrësh biskotat dhe të përqafohesh me Nitën se që duhet kthesh. Mami është shumë mirë, mami të ndjek gjithkohës, të puna, gjithkohës kërkon videon tënde, kërkon fotot të tua, gjithkohës. Dalin këto video foto? Dalin, mirë. Nuk do të pesë që më shumë më mjafton që herë dhe ti. Unë të më shumë në rëtë me e stani. E di, të duha shumë. Të shumë në se ti mund të dalës. Doja dalë në mënyrën time. Rizarta, duhet të kthesh, të lutem. Po, ika, vetëm i përshafot të gjithë të thuaj që i dua shumë, vetëm kaq. Edhe ne të duam shumë. Të kisha hyra të brenda, po nejse. Nida, falenderit! Falenderit shumë të përqafojmë. Falenderit!
A janë vetëm unë apo ato biskota duken shumë të mira?